Ndërkohë që standardet e bukurisë ndryshojnë ditë ditës, vajzat dhe gratë, ndjes, në Shqipëri dhe jo vetëm, ndodh që të duan të dukej gjithmonë më bukur, dhe qërpikët janë bërë një pjesë e pandashme e dukjes së tyre të përsosur. Ndonjëherë duke ndërhyrë për të vendosur qërpik falso, të cilët janë të përdorshëm për disa ditë, javë, ndonjëherë edhe për një muaj të tërë. Po sot do shkuat të flasim për shëndetin dhe rrezikun që paraqesin pikërisht ata qërpik të cilët ndoshta na bëjnë të dukemi më bukur, por që mund të dëmtojnë në këtë rast sytë tanë. Flasim me mjekën cila është Nora Bruda, okuliste. Mirëmëngjes, mirë se vjen në dashur kryesi që jemi së bashku. Mirëmëngjes. Pra, kjo është një bisedë vajzash. Nuk është bisedë vajzash, sepse kur flasim për shëndet është biseda e të gjithëve. Dhe... Por jemi këtu për të bërë disa pyetje të mira që mbi të gjitha janë të orientojnë. Shumë interes për të gjitha vajzat, gratë, ndoshta dhe çunat që kanë nisë të vendosin qerpik. Qerpik, nuk e di vendet çfarë ndodh tek djemtë e burrat, po vajzat i kanë pjesë masivisht. Ndonjëherë duke patur takim çdo muaj siç bëjnë edhe për thonjt. Çfarë të shqetëson? Realisht, është e vërtetë që edhe këto standardet e bukurisë dhe dëshira për të dukur bukur është shumë personale dhe njerëzit kanë të drejtë ta bëjnë këto gjë për të ndjerë shumë më komod me veten. Por unë mendoj që vendosja e qerpive falco për një kohë të gjatë, sidomos, ka disa efekte anësore për sa i përket funksionimit normal të rrënjës së qerpive, të cilat kanë një funksion në jetën e njeriut, nuk janë aty thjesht shumë për bukuri, po patjetër. Sepse në rrënjët e qerpive për gjithë ato. Qerpikët kanë si funksion të mbrojnë syrin nga dëpërtimi në sy i trupave të huaj. Trupave të huaj, plurave, alergenëve, i yndyrës, i shiut, i ujit. Dhe kjo pengon që të futen element patogen, mikrobial ose plura në sy për të ruajtur sipërfaqen okulare për të parandaluar deri diku inflamacionet, se nuk është se i parandalojnë, se ndryshe po t'i parandalojnë qerpikët nuk do kishim pacient të sëmurë. Por ka edhe një funksion tjetër, sepse në rrënjët e qerpikëve janë vendosura gjëndrat e yndyrës sekondare dhe gjëndrat e lotit të cilat sekretojnë film lakrimal, lot ose yndyrë e cila mbulon sipërfaqen okulare duke ruajtur integritetin e filmit lakrimal, që shumë i rëndësishëm për të lubrifikuar, pastruar, ruajtur integritetin e xhamit të syrit, të kornes. A ekziston rreziku i sindromës të syrit të thatë nga përdorimi i qerpikëve? Tjetër sigurisht që, patjetër, sepse unë kam parë shumë raste që vinë gocat, gratë, që kanë vënë qerpikët, diku, e dina ndohë ku shkojnë sepse zgjedhja është shumë personale, dhe vinë me inflamacione të sipërfaqes okulare me këra të konjunktivite, nga njerë ju bia, jo në gjitësi, në sipërfaqen korneale, në sipërfaqen okulare, dhe kanë inflamacione dhe erozionet të gjamit të syrit kanë ardhur. Edhe me reakcione alergjike, ose nga në gjitësi, ose nga materiali që përdoret për të vendosur ato qerpikët falco, kanë ardhur me dermatite, kanë ardhur me blefariti, ishtë inflamacioni më shpret, pra këto gjënat e yndyrës që të thejmë dhe gjënat e lotit, kur ti vendos glunë në rënjën e qerpikëve, në gjitësit, si me thënë, dhe në gjitë qerpikën, ti blokon daljen nga kanalikuli për të dalë yndyra, dhe ti e blokon dhe qëfar bëhet syri, ka paku, entet, keni para besoj, njërës me ka pak, që dalim bytaj i quen shqip. Po cilë është rëziku mi madhë që kemi nëse jemi nga ato vajza që vendosim qerpik çdo muaj të vitit? To që thash unë janë shblefariti, pari janë inflamacionet alergjike që mund të ndodhin, dermatitet e kontaktet që mund të ndodhet. Gjatë manipulimit bën vaki steriliteti shumë i rëndësishëm në këto qendrat estetike, sepse estetistja duhet të jetë shumë e përkushtuar dhe shumë e kujdesshme. Duhet i di këto që po flasë unë, që të jetë shumë e kujdesshme në vendosjen e materialeve që përdorë, e pincave që përdorë, sepse dhe mund, dhe pse qerpikët që përdorë një personi, nuk mund të përdorë një personi tjetër. Pra ato janë unius. Pra, materialet që zgjidhen, një përdorim shumë, dhe materialet që zgjidhen duhet jenë sterile, sa për të hapen, tjetë me dore, i zaturi sterilitetin, se mund të marrë inflamacionet të sipërfaqes okulare, të gjamit të syrit, nga njerë, disa herë ka ndodhur që ju ka rënë gjitësi në gjamin e syrit, jam detyruar ja kam hequr unë me pincë, po kur i kam hequr atë ngjitësin, i kam hequr dhe një pjesë të sipërfaqes të epitelit të kornes të gjamit të syrit. Konjunktiva apo? Jo, konjunktiva është pjesa e bardhë. Gjami i syrit është pjesa që ne dritarja e syrit, që ne na siguron pamjen normale, pamjen e mirë. Iris. Dhe
Jo, irisi është më mbrapa, është gjami syrit. Është kjo pjesa si përfaqësore që s'ka në gjaku, që është e dukshme, por ajo në siguron 40% të pamjes. Është domosdoshme, është dritarja që ke në shtëpi, nëse ti s'ke dritare ti nuk shikon çfarë bëhet jashtë. Doktoresh, në me qenë se pak më herë folëm për standardet e bukurisë të cilat kanë ndryshuar, kemi kuptuar dhe parë që disa vajza preferojnë të vendosin qërpik të gjatë, që praktikisht peshojnë më shumë, si dhe ushtrojnë më shumë presion në qepallën në syri. Gjithashtu mund të blokojnë edhe folikulat e qërpikve, dhe automatikisht... Po, pa tjetër, por qarkullimi gjakut, i cili sigurisht bëhet me i avash dhe syri si shqiz dhe organ nuk furnizohet një aftueshëm, a mund të qoj kjo deri në, nuk po them humbje 100% të vizionit, por dëmtim të vizionit, shikimit. Dëmtim të vizionit nuk ka pasur raste, as të referuar statistikisht që të ketë. Por qofë se këto i mbajnë shumë gjatë edhe flenë natën, po, se i mbajnë edhe një muaj dhe më tepër në njërë. E di që i mbajnë një muaj, i mbajnë dy muaj, po koha maksimale përsa kam parë unë është që ato i mbajnë diku ke një muaj dhe i ndrojnë, pasë e sëpse jo i bjerë qërpikët, jo i humbasin, edhe gjatë natës që flejnë për shumë, për qesë i fjetë, gjatë natës mund të ndodhë që këto mund të futën në brënda në sy dhe të kërvishtin si përfaqën okulare, edhe mund të shkaktojnë një reakcion inflamator alergjik për edhe zonës së syrit, si kam parë raste që kanë ardhur me dermatit kutan, që gjithsesi nuk është pjesa që e zgjidhun sepse e merr dermatologu më atë pjesë, por për sa i përket pjesës periokulare mund të merrem me dhomë sepse kuptoj shkakun dhe faktorin nga se ndodh. Gjithsesi një konsultë ke dermatologu ja bëjmë, sido që të jetë. Dhe është komplet syri këtu i entur e dermatoz vetëm nga vendosja e qërpikëve. Është trupi huaj në sy, sido që të jetë, jo në sy, po është trupi huaj, një strukturë të syrit që ka një funksion të caktuar, se nëse do kishte qërpiku, vetëm rënjet e qërpikëve për nëmbëtur, dhe nuk kishte këtë funksionimin e ekskretimit të lotit në sipërfaqen okulare, do më thënë, sarën e mbyllim syt, bëm të pjesën e blink, po që të blink, ne i themi gjindës lakrimar në e pëqikuj, dhe o prodhon lot si kaskad. Dhe kjo bën që si përfaqe okulare të ruaj integritetin, filmi lakrimal që në ambulon si përfaqe në okulare në shumë e rëndësishëm, sepse të në thajë cëri pa filmi lakrimal. Po, kemi patur gjithë... Andaj kemi drajajneve. Kemi patur gjithë... Andaj kemi dhe drajajneve. Sepse edhe... Sindromën e syrit thatë. Po, pra ndaj edhe ajnë gjithë si që përdoret, duhet të zgjedhin ato zonjat e ndëruara estetistet, sepse ka një internet, unë kam par vetë, dhe ka disa forma në gjithësisht, që cilë duke mërëmbajnë formalidin, nuk mërëmbajnë silikon, nuk mërëmbajnë analog të prostaglandinës, janë të dëmshme për qëto pjesë të lëkurës, e kupton, dhe duhet të zgjedhin disa në gjithësa që nuk janë shumë të fortë si në gjithësa, dhe duhet të ngjitin rënjët këto në qëto rënjë qërpikës, duhet të vesh nga një qërpik falcore, të thejnë. Vajzat kërkojnë dhe volumë, se shtë Asurjani pak më pare, dhe kështë të duhet. Po, një volumi, volumi jo, nuk mendoj se luan rol. Luan rol procedura se si, sepse kjo procedura në gjithë e si qërpik e shë i gjatë, nuk bëhet për qësora jo. Një dërë në dy orë, jo. Në qdo orë e në qërpik është, ti duhet të njithësh në qofë se e një estetiste e mire, e zonja, e kujdeshme për shëndetin e klientit që të vendit aty, dhe nuk do të kesh inflamacione, efektansore, tjertër që dhe klientit në ngellet i knashur, dhe të rishdyuar me një klient që të meresh dhe të zgjedhë cilësin e produkteve që kërkon, që vendosë. Gjithashtu dhe sterilitetin që duhet të zbatosh në maksimum. Duke një rrezikët, ti ve do vendosë që ndoj njëherë qërpik, apo ke vendosur? Unë kam vendosur njëherë nga këto me magnet, se kam lexuar që këto me magnet për disa orë, për një event që kisha, nuk i preferojnë. Do të dëshëroja që të isha në anën e sigur të gjërave, njerëzit janë të bukur brënda, mendoj unë. Edhe jashtë janë të bukur i bën sjellja, të bukur i bën intelekti, të bukur i bën mënyra se si e menaxhon jetën. Por gjithsesi, është gjithë shumë personale unë të fashë, për të gjukuar, sepse po bio është më mirë, them unë. Ashtu e mirë bio, thonë. Me gjitha të prapë se paragjykoj. Në mos bioorganikë të pak. Unë thashtë se paragjykoj është dëshira gjithë se cilit që të ndihet mirë me veten. Pa tjetë. Të ketë një qikë self-esteem, të ndihet i bukur, se do mos femrat. Se thamë që standartje dhe ndryshon. Po, pa tjetër, po do thuar që të zidhin të paktën klinikën, ose cilësin, ose estetisten, dhe të bënin, t'im banin për shumët për një eveniment disa orë, sepse qërpikët falë që në bërë ti ke një event mërëndësishëm, do të dukesh bukur, do përshtatesh me mënyrën se si e veshur, do përshtatesh me ambientin rrethues, dhe kjo është
i mirë që ti mbash disa orë dhe pastaj kur ti heqesh do ti heq prapë estetikë, se po i shkule vet, do shkulesh edhe rënjën e qerpigjën. Se kjo që ndodh tek vajzat, sigurisht që ndodh sepse në i heqin dhe vet, po fillojnë ju bien, ju heqen vet, por duke shkulur ti me forcë rënjën e qerpikut, të ngjitur qerpikun fallce, që është ngjitur me qerpikun tim, po ka ardhur një herë një vajzë gjysmën e qerpikëve e kishte hequr komplet. Sepse dëmtohet dhe folikuli, është dhe diçka tjetër. Folikuli i rënjes së qimes së qerpikës, që qerpikëve, kur ti herë mbas here, çdo muaj ti manipulon këtë procedurën që veç qerpikë qerpik, veç qerpik tërhiq lësho, tërhiq lësho, nganjëherë do bësohet folikuli i rënjes së qerpikut dhe mund të ndodhë një rënje masive qerpikëve dhe përfundimi është angelet pa qerpik, po angelet pa qerpik nuk ka mallin e bukurisëm. Ka mallin e funksionimit të gjendrave të ngjyrës dhe gjendrave të lotit që ndodhen aty. Dhe pastaj kam një dry eye kronik. Një sy të thatë. Sy të thatë. Ky ka qenë rasti më ekstrem që ke parë? Ky ka rast që apo që ke trajtuar vetë që kam parë, jo, më ka ardhur keq sepse i kishte rënë nga pjesa laterale gjysmën të qerpikëve dhe pastaj çova ke dermatologu që të mundohej që të stimulonte një çikrënjën e folikulit që ti dilin pas një viti, dy vjetësh, sikur filluani dolën. Se s'kishte se ezitë pra, në ryshe. Pra, 2 vite pa qërpik në atë... Pa qërpik në gjusmën e syrit. Në gjusmën e syrit. Do të rësha më lejo pa... Edhe goca vogël, diku këtë 18 vjeç, 19 vjeç, ishte më duke në qofë se mbaj mund për një 3 vjetës. Moshe që influencëmi po te përndoshtë. Më lesisht të influencëmë. Do të rësha më lejo pak ta shvendos bisedën ju nga syri, por nga qërpikët falso, tek gjërat e tjera që ju vajzët përdorni për make-upin, lapsat, furçat, çfarë keni tjetër se unë tani nuk i di. Çfarë nuk kemi thuaj? Çfarë bëni për sy? Domethënë shumë gjëra ashtu. Ku duhet të tregon vajzat? Shumë produkte kozmetike. Shumë produkte kozmetike. E thon i e përmbledhur në një tokë fjalë. Ku duhet vajzat të kenë kujdes? Personale kjo, sepse ka persona që preferojnë të bëjnë make-up kur kanë ndonjë event dhe pjesën më të madhe të ditës. I drejtohemi target grupi që bën make-up në mënyrë të përditshme. Ai target grupi që bën make-up në mënyrë të përditshme, po duhet të zgjedhin këto produkte kozmetike të cilat i marrin janë hipoalergjike. Okej. Janë të testuara klinikisht. Në momentin e parë që i përdorin dhe shikojnë që kanë efekt ansore të ndërpresin, sepse mund të kenë probleme të ndryshme, qoftë dhe të syve, që për shumë mua më thotë që o leva fëtyrën me kreme, bëra me një krem pudër, po më rap pak në sy, ke pjesa e syve dhe vjen me një dermatik të kontakti, ose me një konjunktivit alergjik, me një alergjit të shpërë, ose me inflamacion edhe të si përfaqës okulare, sepse i kërën një pike vogël produkti kremi, ose make-upi, ose fondatine në sy. Pra duhet të zgjedhin produktet të cilat përdorin, të jenë të testuara klinikisht, ti janë cilësi mirë, nuk është të thonë që ti janë markat të shtrenjta dhe janë të mira, sepse është shumë personale. Ka persona që marrë një vitamin A, vitamin E në farmaci D, nga këto kremrat për bebi që janë për bebi, përdore në fëtyrë dhe që bëjnë që ka persona që blenë produkte të shtrenjta firmato dhe prapë kam probleme me, me lukurën dhe me mënyrën se si e reagon organizmi ndaj të këtyre produkteve. Por mirë, më mirë është unë them të mos të përdorim se gjithsesi janë. Po ka dhe një kohë në fakt në momentin që hapen këto produkte. Pra duhet të përdorim për një kohë të caktuar, se ndodh ndonjëherë që njëri mail shkon, një mail përdoret një apo dy vite. Kanë skadenca dhe duhet të përdoren për kohë, por nëse dikush e bën këtë procedurën e make-upit dhe të kujdesit për veten sigurisht. Për ditë mbaron ai. Por është një problem tjetër që këto janë shumë personale. Nuk duhet të shkëmbejmë me njerëz të tjerë. Për shumë dhe emailin nuk duhet t'i japësh shoqes tënde që të bëj qerpikët, sepse ajo mund të ketë një inflamacion si përfaqës okulare që ti se di dhe ti. Po, kemi dëgjuar vajza që thonë njëra tjetër, s'ke lapsysh? Po, është mirë që është një email atë. Ke një email më shumë. Më shumë duhet të shmangim. Duhet të shmangim, po janë për produkte, për përdorime personale, mundësisht për para se ti blejnë të klikojnë në Google, sepse tash informacioni është gjithçka. Dhe të testojnë që janë produkte të testuara klinikisht dhe hipoalergjike që është më shumë e rëndësishme. Një pyetje e fundit nga ana ime, kthimi i qerpikëve. Është parë nga ato vajza të cilët nuk vendosin qerpik fallco, por zgjedhin që thjesht të bëjmë një kthim të tyre. Është një kthim artificial që realizohet si për qerpikët, si për vetullat, por duket sikur tek qerpikët kërkon një tjetër impenjim edhe ndoshta shfaq ndoshta edhe probleme në vijim. Jo, kthimi i qerpikëve është pak më i sigurt le të themi i pranueshëm me më pak efekte anësore, sepse personi estetistja që e bën këtë procedurë thjesht përdor një tip mashe që e cila duhet të jetë sterilizuar, kuptohet. Patjetër. Sepse gjithmonë është të rreziku inflamacionit, nëse ajo e përdor këtë mashën që i kthejnë qerpikëve, qerpikët
gjitha gocave pa sterilizuar njëherë, pa futur në alkool ose pa e bërë me betadinë, ku diun çfarë përdorin ato për ta sterilizuar, ekziston mundësia e kalimit të inflamacioneve nga një sy ke tjetri. Por si procedurë është më e shëndetshme, shumë e shëndetshme sepse vendosja e qerpikëve fallco. Kështu që ua sugjerojmë vajzat që duan një dukje ndoshta më voluminoze tek qerpikët e tyre. Patjetër, por gjithsesi prapë edhe qerpikët mundi vendosin, unë nuk kam kundër pjesës që ti vendosin qerpikët, por mundi mbajnë 3 ditë, për shembull, nëse kanë ndonjë vëmendje, duat të ikin në jug në plazh, për shembull, ti mbajnë një javë dhe ti heqin. Ose unë kam mësuar të thoj diçka për vajzat që kanë qerpikët me magnet që janë pak më nuk kanë aq efekt anësor sepse vendos me magnet, i mban një natë, i heq natën të paktën, ti heq dhe natën ti e bën gjumin të mirë. Nuk është ai rreziku që prit të ruajmë të fletë, ashtu se më fut çerpi këtu, më fut çerpi. Do të kështu edhe kontraktimi muskujve të syrit, ne mos e. Jo, s'ka lidhje me kontraktimin e muskujve të syrit, ka vetëm me cilësinë e gjumit edhe me pjesën që ato çerpik janë mund të futen në sy, ti fletë natën e ke brenda në sy zgjosh në gjesë ke syrin kaq nga inflamacioni dhe ti se merr vesh ua ç'ndodhi se un fjeta mira, kupton? Për çdo vajza, bukuria duhet kushtoj, por jo shëndetin. Faleminderit shumë. Gjithmonë kënaqësi diskutimi me ty në studio, ndërkohë ne shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi vetëm pas pak me politikë.